E të dashur shikues, Shkolla Kombëtare e Doktoratës në TIK, edhe projekti financuar nga Erasmus, është tema me cilën do të bisedoj me të ftuarat në studio në Emir Mëngjesi Kosov. Ata janë Lule Ahmedi, profesoresh në Fakultetin e Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike në Universitetin e Prishtinës, dhe Vebe Neziri, kandidat për doktoraturë në Universitetin e Prishtinës. Mirë se erdhët. Mirë mëngjes, mirë se erdhët. Në fakt, krejt ideja e kësaj interviste është që me prezantu pak më shumë edhe me pa pak më shumë punën që bëhet në këtë departament, këtë drejtim apo jo këtë fakultet të Universitetit të Prishtinës, duke qenë se është një, për shembull, naçësimi të kësaj fushe konsiderohet një prej fakulteteve më të vështira, apo jo. Ju që jeni mande e dini më mirë çka keni hiç. Edhe çka hiçni me i mbaru ato studime edhe me dalë, më thon, me një diplomë. Tash edhe kemi keni doktoruar, apo jo profesorisht normalisht, edhe kemi doktorant Vebiun këtu. Pra është një fakultet që thjesht po them e merr ajkën e më të mirë, apo jo, ajkën e atyre që pretendojnë për me arrit në këtë fushë. Po, faleminderit njëherë për hapësirën që na keni dhënë. Natyrisht nuk është vështirë me prezentu një departament ku të interesuar për studimet në departamentin tonë të kompjuterikës janë kryesisht nxënësit e dalluar. Mm-hmm. Edhe motivi kryesor besoj përveç se dëshira për të marrë me teknologji janë edhe mundësit shumë të mira të punësimit. Kështu që nështëta me rëndësi me tregu përveç gjendjes aktuale edhe me faktu pak edhe historinë e departamentit, sepse shpesh perceptohet që u përja ndoshta tashme që ka një lulëzim të sektorit në Kosovë, nuk është ta që hershme, po në fakt nuk për ka fillet hershme prej kur ofrojnë studimet kompjuterikës. Kështu historia me thone kompjuterikës nuk për, me këte njëherit edhe në Kosovë fillon në vitin 89, kur janë ofruar studimet e para të kompjuterikës me telekomunikacion. Ky është viti sa me lidh pak me ngjarjet globale kur është zbulu webi, World Wide Webi, atëherë kanë fillu studimet e doktoratës. A kishim kompjuter ne atëherë? Apo veç kishim dëgju që është kriju diku një kompjuter? Po, që kemi teori e kemi mësu. Pastaj, për shambull, po i përmeni veç disa gurvënës kryesor të zhvillimit sektorit në 2004-ën ka fillu studimet master si pas procesit Bolonjës, po në Universitet Prishtinës, Fakulteti Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike, pra po e ndërlidhi me zhvillimet globale për me pas një sen se a kemi qenë vona herët me kapë kohën. Ky është viti kur Facebooku është zhvillu, është implementu. Pastaj në 2008-ën është kur kemi fillu me studimet doktoratës në kompjuterik. Besoj të kishim fillu edhe më herët, po sikur edhe çdo fush tjetër e jetës edhe veprimit Kosovë edhe në universitet është natyrisht kanë ndiku edhe koha e luftës edhe e hershme pas luftës. Pra në që prej 2008-ës kanë fillu studimet e doktoratës në kompjuterik në për, në kompjuterik përgjithsi kemi mbi 30 vjetë që ofrohen studime doktoratës, par vjetë është shënu jubileu 30 vjeqar, edhe sa i përket studimeve doktoratës janë mbi 10 kandidat, ata që kanë doktoru, jo, po mendoj deri tash, ata që kanë doktoru janë kryesisht njerës të kyqur edhe në vendimarje të rëndësishme, nuk për kemi një prorektore, për mësimi kemi një dekan Fakulteti Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike, kemi shefin e departamentit, po ashtu i doktoruar dhe disa kolegë tjerë, edhe kolegu Vebiu, që kemi Vebiu, po është një prej studentëve të... A është e vështirë, zotri Vebe, apo ju? A be më bështet që ato shka e tha, a groni më herët, apo vetëm një dhe puna duket e vështirë? Asha ta, këta thonë që kur e din një punë nuk është vështirë. Po da, e është e vërtet. E di që ju merë shumë kohë, apo jo, duhet precizitet, duhet shumë për kushtet. Fillimisht faleminderit për kohën e hapësirën, duhet... Si një, veç po të them, më falim po kështu për digresion, po si një inxhinier tentativ,
E di këtë punë, kështu që... Me fakt... Jo, rastisht jam dorëzu. Po, në fakt, e cjo këtë e mija, po mnej, ashtu si që e cejku do të profesorja Lule, do të kom qenë student i kompjuterik dhe telekomunikacion, po mnej vitin 96, pas taj në kohën e luftës, kur dasht mi ndërprej, po mnej studimet, mi vazhdu prap pas luftës, pas taj kom vazhdu studimet e masterit, do të në nërstetin e Prishtines, Fakultetin e Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike, me pas, po mnej gjatë komplet kësoj periudhe, dhe të në kom pas një përvoj, le të imin industri, po mnej inxhinier, jo në tentativë për inxhinier në vendin e punës, edhe pas taj do të në vitin e 2018, do të kemi vazhdu studimet e doktoratës, po në fakultetin e njëjtë, në zëtetin e njëjtë. Për gjatë kësoj kohë, ka qenë, në fakt, kemi pas edhe knaci, po kemi pas edhe sfida, sepse, si që cikë profesorja Lule, do të, po mnej, unë herë kom qenë studenti profesorishës Lule edhe i profesorve tjerë, herë kom qenë kolegë, sepse për një kohë, mas i kom mbaru studimet e masterit, do të kom bajtë, kom qenë angazhuar si asistent për mësim në Fakultetin Inxhinierisë Elektrike e Kompjuterike, kurse tash prap do të jam studenti doktoratës, do të dhe prap jam studenti edhe i profesorishës Lule, po dhe i profesorve tjerë në departament. Por në fakt, kur regjistrohet dikush në këtë fakultet, e ka parasysh të ardhmen, apo jo, një farë të ardhmen që e ka kështë të sigurit, se po flasim tashmë për një punë që, si më thonë, të pret, apo jo, momenti kur diplomon, se është një profesion ose janë profesionet të kohës, po shojmë edhe me kurse, me ato, si më thonë, kurset afatshkurta që pojnë, që është mujore, një vjeqarë, edhe me njerë, si më thonë, tregu po është i hapur, edhe vendore, edhe ndërkomtar. A e kanë këtë parasysh studentët, apo thjesht vinë edhe për shkak të pasionit, apo kombinimi, si më thonë, një kërën dyjave bashkë? Po, mendoj, besoj është kombinimi të dyjave, në shtam vite ma herët ka qenë ma tepër kjo komponenta e pasionit, po fatmirësisht ka vite që studentët tanë punësohën ende pa imbaru studimet bachelor, e më së flasin, po është shumë e kërkuar dhe vazhdojnë tjetë e kërkuar, unë mendoj që ka një potencial të jashtë zakonshëm, edhe nështë ajo për vete, po flasë për institucionin, besoj ka arsye këtë një ndjenjë krenarie, se gjithë këto arritje nuk vinë për njëherë, besoj që është si rezultate dhe i kontributit ndër vite. Punësimi bie që është gati, nështë atë prej fakulteteve që mas shumë t'i ka të punësuar, apo jo? Edhe kjo mund jetë ndoshtë adhe si një motiv shtesë për gjitha ata që dëshirojnë të hynë në këtë fushë, apo jo? Pikërisht se ta shikim dhe këtë periudën e kur studentët, ata në zënë si të pëmendojnë maturantët, ku me u drejtu? Po, sepse tregu është rëndësishëm pastaj. Po, sigurisht tregu i hapur jo veç vendor, po edhe ndërkomtar, mundësit e outsourcing, të punosh shtëpi, të ofrosh shërbime jashtë. Natyrisht, edhe ne duhet si institucion të përcjellim trendin edhe të shtojmë kapacitetet. Edhe atë po dojmë më ndaj pak më shumë edhe me folë për kushtit, po edhe hajde ta sharojmë për ata që kanë dilema, ata prendrit që janë duke diskutu me fmitë e tyre, tash ku me u drejtu, se dhe më thonë, e kemi një farë diskutimit tash që ndohë familje, si po e shprindit kanë qef, zakonisht mjek e inxinjer me i bo fmitë, po më duke. Po, qa momenti kër e merë një diplom, vebi, edhe profesoresh, po, ku drejto është? Cila është puna konkrete që mund është me bo me një diplom të Fakultetit e Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike? Në fakt, si që cekë dhe ju ma herë, do të fusha e ICT-s në përgjësi, do të cekë për këtë vendeve të punës, do të mendoj që edhe aktualisht në Kosovë kemi munges të kuadrov, po mendoj për vendet e punës në fushën ICT-s, sepse fusha ICT-s liberalizimin e vizave ka morë mëti, po mendoj edhe inxhinjerët të cilët, në fakt edhe ata inxhinjerët të cilët kanë diplomu, mirë po edhe ende pa diplomu student të cilët janë ende në studime, do të kanë gjithë punë qoftë në Kosovë, qoftë punojnë në Kosovë, do të për kompani të jashtme. Me një diplom të fakultetit, po mendoj të inxhinjerisë kompjuterikës përgjësi, do të vendet e punës janë të shumëta, për arsye se ICT-ja tash është në shërbim të gjitha fusha o tjera, dhe po thuj se nuk ka pore të jetës ku nuk nevojitet një inxinjer i, po thujmi, tash i ICT-s, për marrë me një term pak ma të përgjithshëm, do shto me specifiku vetëm kompjuterikën, për ndaj vendi pundes nuk është sfid, po mnej për këtë fush, asë në Kosovë, po për arsye se, po ham do të rritë i Kosovës, do të mund të punësohen globalisht. Po, edhe pagesa shumë e mirë. Pagesa është e mirë, do të më shumë thonë shumë e mirë. Po mirë, për ne dhe për kushtet tona, sepse jemi mësu me paga... Po, por ata cilet jetojnë Kosovë dhe nuk e kanë letemi atë barën, si që kanë përmëni ata cilet kanë migru, letemi në vendet e jashtë, nuk kanë me pagu qira për banesa, kështu me radhët, po të jetojnë në Kosovë, dhe të kesh fyrat të ardhërat të përmëni të vendeve përëndimore, do thotë sigurisht është një pagë e mirë. Edhe një motiv shtesa, po jo, për me ndjek studimet në këtë fush, normalisht.
Tash, krejt mendojnë që, edhe ne mendojnë që kemi fëmijë të super talenta të teknologjisë, domethënë se din vetëm hin YouTube, din vetëm Facebook, Instagram. E këto programe që aty në ju vijnë, lojrat e çabon e bratë lojë. Interesant sa shpejt e kapin. Po, po, tash. Gjeneratë teknologjisë. Ka duhet domethënë shtesë. Kjo normalisht është shumë pak, s'mjafton. Po, natyrisht si duhet edhe një uri teorike, po ato nuk janë... Qa ka shumë matematiko aty? Po, nuk ka edhe atë shumë sa perceptohet, do me thonë, natyrisht si duhet një uri edhe teorike, mirë po kur ti e shet teorin me njëhet zbatuar në praktik, motivi është ndryshe. Ta zëmë edhe kompjuterikën që ofrohet në vit të tretë, kompjuterika, matematika tretazëm, ajo është matematike aplikuar. Do me thënë, aty mësohet jo veç për numra, po edhe qysh ata numra konkretisht në një program softverik gjenjë zbatim edhe bëjmë diçka konkrete dhe të dukshme. Të dukshme dhe pasimëse. Për me ndërlidh me ato që tha Agroni, që shumica prindve dhe edhe studentve tashme kanë dilemat e tyre, kur mund të shohim një fëmijë, në çfarë moshë, apo çfarë afiniteti prirje duhet ketë që ta drejtojmë në këtë fushë? Nuk ka kufizime, besoj, vetëm nëse nuk ka fare interes për teknologji, gjë që besoj që sot... S'ka as një fëmijë është. Nuk ka as një fëmijë. Në atë kuptim, kështu që besoj që është diçka që mund të mësohet, nëse veç interesimi është sigurisht. Në fakt, flasim pak edhe për kushtet, se kam përshtypje që është drejtim specifik, apo jo normalisht edhe kërkon edhe kushte specifike. I kërkon ato, nuk e di si keni kabinetet, kushtet, mundësitë që ofrohen për me studiu aty, për shkakun keni qenë dytë normalisht student të këtyre fakulteteve dhe mandej keni magjistruar dhe keni doktoruar dhe është fazën e doktorimit. Vebiu, si janë kushtet? Në raport nështë edhe me ato universitete me cilat ju keni shkëmbimet të ndryshme? Po, me thonë drejtë nështë edhe pikrisht kjo është arsyja pse ne jemi bërë në një formë konkurent me global. Mundem lirëshëm të ta them këte, sepse përveç se një kompjuter të thjesht nuk është që duhet diska jashtë zakonshme për të realizu ato projekte, ato detyra, qoftë kuadër gjatë studimeve, qoftë edhe mandej në praktikë. Natyrisht, kur janë detyra më komplekse, si që janë këto të inteligjensës artificiale, ku duhet procesu shumë dhëna, ku duhet kohë dhe duhen procesor ma të fuqishëm, aty kërkon edhe server të kushtueshëm, të mirë mbajtur, po ne përmes shumë granteve dhe kemi në departament mbi dhjetra projekte ndërkombëtare kemi arrit me i siguru edhe pajisjet për laboratoret ku duhet kry këto punë, sidomos për studimet doktoratus, kemi mjaftushëm kabinet, laboratore me pajisje. Po aty ku duhet ndoshta mbështetje pak më e fuqishme institucionale, është shtohen kuadro. Mënyrë që proporcioni student mësimdhënës të virësot. A ka kuadro? A ka munges kuadrove? Se më thonë jashtë universitetit apo... Nuk është që s'ka të rinë që mund të punësojnë, po natyrisht janë mundësit edhe financiare, po nështë pak edhe në politika të vullnetit të mirë, që me që po shihet potencial në këtë fushë, investohet edhe t'i kushtohet ma shumë kujdes. A kalojmë flasim pak për projektin e financuar nga Erasmus, për çfarë bëhet fjalë? Po, ky është projekti, aty programi KA2, që është për ngritjet kapaciteteve në arsim të lartë, edhe ka për synim të ndihmoj ose të facilitoj studimet e doktoratës, jo veç në UPE, po edhe në universitetet tjera këtu në vend. I kemi partnerë dhe Universitetin Linnaeus në Suedi, Universitetin Norvegjes të Shkencës dhe Teknologjisë, edhe Institutin CERC në Greqi, këta në partner ndërkomtar, partner lokal jemi ne, Universiteti i Prizrenit edhe UBT, edhe kjo është pasi mundësit një farë sinergjie të forcave. Ta zëmë ne si UPE me që lokalisht prap jemi pak më mirë me tradite, ofrim të studimeve, doktoratës, prej shumë maherët, ne përfitojmë pak sa prej përvojës universiteteve ndërkomtare që janë partner këtu në projekt, edhe këto universitetet lokale përfitojnë pak prej neshe edhe më shumë prej partnerëve ndërkombëtar, kështu që projekti është 3 vjeçar, një prej
përfituesve janë edhe këta studentë. Aktual doktoratës e ne kemi tash edhe një program të ri në akreditim e sipër, besojmë të hapim pozita të reja. Nështë ta kolegu Vebiu, nështë ta me shtu diçka se jemi krejt në fund të intervjisës, po më interesën ato që e tha profesoresha me shtu, po shtesë kësaj edhe sa, se më thonë, refreskohen programet. Kuptimin asaj një program që ka mundur me qenë atraktiv në vitin 2004, 2005, 2007, 2008, sot mund tjetë, si më thonë, ideal mode, ideal kohë. Po, jemi shumë... A jeni në hap me kohë? Po, ta zëmë së fundi kemi ofru specializime një që ka të bëj me inteligencë artificiale, një tjetër me sigurit dhënave, kështu që jemi, kemi edhe shumë programe me lëndësi machine learning, që është qështë mësohet makina ta kryj punën e një rjut, qështë parashikoj shpenzimet e një biznesi. E ardhmja, e një fjallë. Po, kështu që jemi bukur të përditësuar. Të kohës, po. Po, natyrisht, unë mos talo pa e thonë, nuk është që ka hapsirë për përmirësime, jemi të vetëdeshme. Po, shpesë që ndoshta, nuk e di, ma thonë ju, po, sa e keni përkrojnë edhe të rektoratit, apo jo? Po, e kemi, po duhet përkraja të zgjerohet edhe në shtamë për masa pak ma. E kuptum. Po, zëtë i bebi. Po, me për këti programit Erasmus Plus, do të në fakt kemi përfitu, ashtë të cilë ku përse isha lullet, do të ka qenë ne, na kemi marrë në fakt për ati programit, kemi marrë për vojat të universitetetve të cilat i cilë ku përse isha lullet, do të universitetit Norvegjin, Suedi, pas ta ingresit dhe në fakt kemi marrë, i kemi po kushtet dhe kriteret të temi për një doktorant në atë universitet ose në atë shtete, po ashtu do të kemi po dhe sfidat edhe kemi po përvojat e doktorantve të caktuara do të në këtë universitete dhe kjo do të në ka bo në fakt me bo një farë krasë shmerije, një mi po në fakt përparsit, dopsit dhe diferencat në mes universitetet o përmëne në Kosovë edhe universitetet të Prishtines edhe përmëne atë universitetet o përkatëse përmëne për cilat një po ka qenë një përvoje mirë përmëne më krasu në faktor me të tjeret, sëpse po me aja krasu shmeria bërë ndoshta vetëm për mes punime vë shkencore, për mes vërtime vë shkencore, po është pijen fakt kur ka dhe kontakt fizik, edhe pse kësaj rrë dhe ishte kontakt online, përshka këte pandemis, mirë po ishte një, po me një edobishme për mi marrë dhe të përvojat edhe të atyne vendeve. Mirë. Një shumë. Ne ju falenderojmë shumë, faleminderit që gjetët kotë jeni pjesë e misionit, ju rëndë sukcesin për shumë që bëni, edhe është një temë interesante. Shumë interesante, po, nështë adhe me ardhë dhe ndojë herë atje në kabinete me po adhë punën që e bëni. Po, atjetër, do t'ju ftojmë. Shumë praktike me... Duke qenë se është një përvojë jo e vogël për neve, 30 vjeqare që ofrojmë më shkollim në këtë pjesë, e kujtojmë do shta edhe disa prej neve mund të kenë gjyshërit apo edhe prindrit që e kanë përjetu periudhën që nuk kanë pas rrymë në shtëpi, kurse sot punoj në iPhone pa asnjë problem, apo jo? Po, pra, është avancim i jashtëzakonshëm, po ka përcime shumë marë. Edhe me fëmijët tonë që kanë ka qumë asnjë. Pra, ndaj duhet jemi në hapë me kohën edhe të ofrojmë ato që i kërkon kohë. E shkullimi pastaj është shumë i rëndësishëm. Po, e përmbyllim këtu me këtë biset, po shkuhemi nga studio programit të mëngjesit, nuk e di nëse shojmë kronikën e librit, apo jo, është kronika e rregullt e librit që kemi të mërkurave, edhe sot Alketa me shumë kujdes, na i ka përzgjedh 5 tituj të ri që i gjejmë në për librarit tona. E shojmë se qëfar përzgjedhje kam për sot. Edhe visarim duket është përzgjedhje në përzgjedhje e titujve të Alketës, e shojmë se qëfar kam për bashkë.